Dhjetra qytetarë u mblodhën pas ditën e së dielës në Shkodër për të protestuar kundër lajmit për mundësinë e hapjes së një konsullate të Serbisë në qytet. Me pankarta në duar dhe thirrje kundër Serbisë, protestuesit marshuan në rrugët kryesore të Shkodrës për të ndalur më pas në sheshin përpara Bashkisë Shkodër, ku shprehen kundërshtimin e tyre ndaj kësaj nisme. Konsullat serbe në Shkodër, ku fëmijë serbinë nuk jena. Me thanë konsullat malazeze ose kroate që kena rrugën. Konsullat serbe, Serbia nuk është shtet i Bashkimit Evropian, i Komunitetit Evropian, nuk është as një shtet lider. Aq më tepër ne kena freskëta, plagët dhe vorret masive siç kanë bërë ata, kena vujt shtektimin, dëbimin e një populli tonë, siç e kena prit në Shkodër. Është tërë për këtë Shkodër, që Shkodra historikisht duke filluar qysh nga luftnat iliro-romake, janë bërë 3 lufta iliro-romake, qysh me periudhën e Teucë, e përfundimin e Gendit, edhe gjatë dyndjeve slave që s'kanë mujt me na asimilu, as për 500 vjet pushtime të Turqisë, as për pushtimet e ushtrive të huaja që kanë ardhur dhe kanë hije, kanë dalë si masqeve sepse kanë shfryzuar një vend lodhën e Drobitun. Nuk kanë mujt me tetërzu. Shkodra ka me gjithmonë flamuri dhe flamurtori i adetarisë, i kulturës dhe i traditës. Hapish konsullatën serbe në Shkodër, do thoshte nuk ka Kosovë, Republikë. Se s'do me jo Serbi, edhe i bën qefin të fuqisë jonë. 50 vete, edhe 500 jenë. Ç'pun kanë, s'kemi probleme me Serbinë. Serbia duhet të kërkoj falje, të njohë Kosovën, Republikën e Kosovës, edhe pastaj ulet me mund bisedoje. Që bisedoje me Serbët që ka rjep 20.000 femra ka prodhunu, 1.500 sa kalamaj ka vrar, 11.000 sa ka pushkatue, ka dëvdish. E kur në shekullin e 21. Reagimet vijnë vetëm pak ditë pasi ministri për Europën dhe punët e jashtme Ferit Hoxha bëri të ditur se Shqipëria ka kërkuar hapjen e një konsullate të përgjithshme të Republikës së Shqipërisë në luginën e Preshevës, ndërsa Serbia ka kërkuar hapjen e një konsullate të përgjithshme në Shkodër. Sipas ministrit Hoxha, nëse dhe kur palët të bien dakord për çdo aspekt dhe detaj të këtij procesi, në momentin e duhur do të ndërmerren veprimet përkatëse. Deklarata ka nxitur reagime të shumta në opinionin publik, si dhe qëndrime nga përfaqësues të politikës.